Që ke thënë je vetmja. Që kështu si më bën ti mua të ndihem nuk më ka bërë femër gjatë kohë. Po me qenë vetmja nuk le, Edhe në momenti kur ta bëja bllokun se të kam kap në një gjë tek tuk, pa bëje telefonata nga gjitha numra, duke më thënë, ma hiq blloku, të dua, je vetmja për mua, ktheu Alba. Unë qoftë se ja kom bërë një herë një femre, a gjo, jo ty. Muslim të lutem. Po i go zemra se është trupi një njeri. Unë të kom thonë ty ktheu? Të po. Dhe pikërisht ka ndodhë verës ajo mbrenda 24 orësh. Unë verës kom qenë në jug, zemër, unë nuk e di çfarë po thu. Po, dy ditë ishe në jug, pasi më the mu 100 herë, shko, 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 me shoqet. Unë nuk e di çfarë po thu ti. Shkova unë dhe unë nise ti pas meje. Unë nuk e di. Dhe ishe ti ai që pas orës 3 të natës po bëje video call non stop që shohësh ku jam e po ku s'jam. Dhe pasi ta bëra bllokun, atëherë nise të kujtohesh, zemra shpirti me 100 telefonata, ma hiq bllokun, unë të dua vetëm ty, unë pa ty nuk mundem dot. Ktheu Alba. Si mund thua se ke gabim gënjesh? Për zotin e ke gabim ti.